Mirëmëngjes të gjithëve, po fillojmë lajmet e orstit. Kanë vazhduar reagimet e shumta pas vendimit të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë që t'ia hedh poshtë ankesën Klan Kosovës. Për këtë ka reaguar edhe kryeministri Albin Kurti. Ai thotë se zbatimi i ligjit kundër biznesmenëve që shkelin atë për përfitime financiare nuk nënkupton sulm ndaj lirisë së medieve. Për të shqetësuar për këtë rast, janë shprehur vendet e kuintit, të cilat këtë vendim e quajnë jo proporcional, i cili do të ketë pasoja në pluralitetin e medjes në Kosovë. Në komunikatën e përbashkët, ambasadorët e këtyre vendeve kanë thënë se presin proces ligjor të drejtë dhe transparent për zgjidhjen e kësaj çështje. Reagime ka pasur edhe nga Federata Evropiane e Gazetarëve, nga Platforma Rajonale Ballkanit Perëndimor për avokimin e lirisë së medjes dhe sigurisë së gazetarëve, si dhe nga organizata e mediumet të tjera vendore ndërkombëtare. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë e ka hedhur poshtë ankesën e Klan Kosovës për shfuqizimin e pezullimit të certifikatës së biznesit të televizionit privat më 28 korrik. Masat ndëshkuese ndaj Kosovës me gjasë Bashkimi Evropian nuk do t'i heqë shpejt. Të paktën kështu ka deklaruar ambasadori francez në Kosovë duke shtuar se qeveria e Kosovës ende nuk i ka plotësuar kushtet e nevojshme për heqjen e tyre. Oliver Gurot po ashtu ka theksuar se ka vonesa në largimin e policisë dhe përgatitjeve për zgjedhjet në komunat e veriut. Kosova nuk ka shënuar përparim në shtensionim të situatës në veri të vendit pavarësisht marrëveshjes së arritur në Bratislavë javë më parë. Kështu thot ambasadori francez në Kosovë Oliver Guerot për gazetën Express, sipas të cilit koha po kalon dhe ka vonesa në largimin e policisë dhe mungesë të përgatitjeve për zgjedhje në katër komunat veriore. Ka pasur disa përparime, por ka ende zotime për të zbatuar për shembull në koordinim ndërmjet policisë së Kosovës dhe misioneve ndërkombëtare dhe në vlerësimin e sigurisë. Ku apo kalon dhe nuk po shohim asnjë përparim, po kështu nuk shohim ndonjë progres as për zgjedhjet e parakoshme, as për miratimin e akteve nënligjore konform nenit 72 të ligjit të qeverisjes lokale për zgjedhjet. Sa i përket masave të vendosura nga BE-ja, ai thotë se ato nuk u morën lehtë, por që qeveria e Kosovës ende nuk i ka plotësuar kushtet e nevojshme për heqjen e tyre. Duke folur për asociacionin, ambasadori francez tha se një gjë e tillë është e nevojshme. Krijimi i asociacionit është me të vërtetë një element thelpsor për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne nuk duam një asociacion të komunave me shumicë serbe që e bën Kosovën jo funksionale. Marrëveshjet e vitit 2013 dhe 2015 ofrojnë garanci për konsultimin e gjykatës kushtetuese të Kosovës e inkurajoi qeverinë e Kosovës që të bëjë një propozim konkret për statutin e asociacionit. Sipas Guerot, e gjithë Evropa prat përmirësim të situatës dhe veprime konkrete nga qeveria e Kosovës dhe se këtë po e kërkojnë edhe Shtetet e Bashkuara dhe NATO. Ai tha se në fillim të muajit shtator duhet të organizohet një takim i nivelit të lartë mes dy shteteve, që i takon lehtësuesit Miroslav Lajçak ta bëj. Ndërkohë, Serbia po vazhdon të mbajë të instrumentalizume serbët lokal që jetojnë në pjesën veriore të vendit. Ata hezitojnë të flasin për pjesëmarrjen e tyre në zgjedhjet e reja që do të mbahen në verë të Republikës, në veri të Republikës. Disa prej tyre thonë se ende nuk e dinë nëse do të marrin pjesë. Me qëllim të shtensionimit të situatës në veri të vendit, qeveria ishte pajtuar për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme në veri pas tinës së verës. Në rast se dhe këto zgjedhje bojkotohen nga serbët e veriut, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paralajmëruar masa për Serbin. Qytetarë serb në veri të vendit, të cilët i ka intervistuar ETK, thonë se ende nuk kanë vendosur nëse do të merrnin pjesë në zgjedhje. Nuk e di ende, ashtu si të vendosin për të gjithë, vlen edhe për mua. Çfarë zgjedhje? Shëndosh me qenë? Analisti serb Branislav Krstić thot se organizimi i zgjedhjeve të reja pa një garanci për pjesëmarrje të serbëve do të ishte një dështim i radhës. Administrata amerikane e ka atë propozim edhe ka atë detyren me u bind Beogradin edhe Beogradi me dal me rekomandimet të serbëve nga veriu ata me kon pjesëtar të zgjedhjeve e ashë.
Për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në veri, duhet të largohen kryetarët e zgjedhur më 23 prill në Mitrovicë të Veriut, Zveçan, Zubin Potok e Leposavic. Mirpo, kryeministri Kurti ka thënë se nuk do të ketë dorëheqje të kryetarëve të zgjedhur më 23 prill, por zgjidhja do të gjendet në kuadër të ligjit për veçqeverisje lokale. Brëmë është mbajtur koncerti New Generation në amfiteatrin e ri të Bibliotekës Universitare. Festivali ndërkombëtar i operës që mban emrin e tenorit të mirënjohur kosovar Ram Lahaj po sjell para publikut shqiptar emra të mirënjohur të muzikës operistike. Tash një javë studentë e këtij festivali kanë përvetësuar mjeshtritë profesionale të maestros Francisco Araliza. Muzikantët e mbrëmjes New Generation janë përzgjedhur nga vet maestro Araiza, një profesionist i fushës dhe një artist me vokal të jashtëzakonshëm. Ndoqët lajmet e orës 8, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.